Ah, bir yalan bırak. Ben taşlı. Yemi orda. Ne? Şirketin matë bukur dhe matë vjetër të Shqipëris. Shqipëris non. Po, Shqipëris non. Në qytetin e Beratit, ku do t'i kem të kujtime të paharruara për Rahmonin ton, i së dhe është i paluhën. Po, pa tjetë. E, Gzim Krasnici i përshëndes të gjithë shqiptarët, anë e mban botës, ose sërisht grupet qartë ku janë në diaspor. Po, për të dhe kolegë gjithë, me mirë. Me Bacen Lillë Dorin, Halil Pëtyqin, Nipin e Sali Bajramit dhe djalin Naimin dhe Gzim Krasnicin. Nga qyteti i Beratit, edhe unë e Gzim Krasnici, gjithë moni palodhën me folklor deri të vdesit. Deri, pa tjetër, pa tjetër. A do u gëzoshin, pa caran. Gjithmonë bashkë. Gjithmonë e... Thank you.
të kazon janë njerë. Yeah, man.